Përshëndetje shikues të nderuar të emisionit Agro dhe televizionit Dukagjini. Edhe sot, si çdo të diel tjetër, po takohemi me fillim nga ora 17:30. Unë besoj që këtë pasdite e keni rezervuar për emisionin ton, do kemi sot një temë shumë interesante. Kur flasim për bujqësinë, dimë se është ndër sektoret kryesor të ekonomisë në vend, i cili punëson deri në 35% të popullsisë, po ashtu kontribon 10% të bruto produktit vendor. Ky sektor ka nevojë për përmirësime për të rritur çësjen në financa. Kemi gjithsej 5 zinxhir të vlerës së identifikuar me potencial për zhvillim. Materiali në vazhdim na jep më shumë detaje. Në Kosovë janë të identifikuar 5 zinxhir të vlerës me potencial për zhvillim, siç janë perimet, pemët, frutat e imta, bimet mjekësore dhe aromatike, si dhe bagtia. Perimet. Kosova ka traditë të gjatë në kultivimin e perimeve. Kulturat më të zhvilluara në hapësirë të hapur janë speci dhe patatja. Ndërsa ka potencial të zhvillimit të produkteve të serave. Sombor ka lloji më i preferuar i rendimentit të specit në tregun e Kosovës. Zinxhiri i vlerës së domatës dhe trongujve kanë treguar rezultate të shkëlqyera. Pemët. Pemët janë në sektor i rëndësishëm i bujqësisë në Kosovë. Mollat dhe rushi janë produkte të kultivuara tradicionalisht, ndërsa arrat janë frute që kanë ekzistuar në Kosovë, por nuk janë kultivuar me shumicë në pemishte. Financimi këtyre zinxhirëve të vlerës kërkon qasje inovative në të gjitha aspektet. Zinxhiri i pemëve të imta përfshin boronicat, mjedrat dhe dredhsat. Ky sektor ka pasur zhvillim të theksueshëm në 7 vitet e fundit, duke u bërë kështu lider në eksport, ndërsa punësojnë mbi 3.000 fermer, si dhe mbi 500 punëtor ndemës. Në total, eksporti i pemëve të imta arrin shifrën 10 deri 12 milion euro çdo vit. MAP. Zinxhiri i bimëve mjekësore dhe aromatike kultivohen dhe vjelen kryesisht në hapësira jo pyjore. Vetëm në vitin 2020, eksporti i këtyre lloj bimës ka arritur në 12.5 milion euro. Fitimet nga ky sektor janë shumë të mëdha, por kërkon një vlerësim të tutjeshëm. Blegtoria. Zinxhiri i vlerës së blegtorisë përfshin produktet e qumshtit, vezëve, si dhe prodhimi i mjaltit dhe hojeve të bletëve. Zinxhiri i produkteve të qumshtit është më aktiv dhe u siguron fermerëve fitime të mira. Prodhimi i vezëve u mundson fermerëve të gjenerojnë fitime dhe të mbulojnë konsumin vendor, ndërsa prodhimi i mjaltit u mundson fermerëve të zonave rurale të rrisin të hyrat e tyre. Korporata ndërkombëtare financiare IFC në vazhdimsi ndihmon sektorin privat në Kosovë nëpërmjet projekteve të saj. Sektori i bujqësisë zon një vend shumë të veçantë. Ne kemi intervistuar menaxherin e projektit për bujqësi zonin Lia Soroka gjatë qëndrimit të saj në Kosovë. Në vazhdim do ndjekim intervistën që kemi realizuar me zonjën Lia, e cila flet për rëndësinë e zhvillimit të bujqësisë në Kosovë. Lia Soroka është eksperte e bujqësisë në korporatën ndërkombëtare financiare IFC. Ajo është menaxhere e programit shërbimeve financiare klimatike dhe të bujqësisë për Evropë dhe Azi Qendrore në IFC. Well, given today's economic conditions, and there are many of them, agriculture demand is growing globally. So this is relevant to Kosovo, and this is relevant to virtually any other nation like Kosovo that has a significant economic interest in agriculture. So, for example, we have the COVID disruptions to supply chains, which has resulted in some shortages of food supply. We can see prices going up as soon as 2020. We see the effects of climate change. So in many countries we had drought or early frosts, and when we have those kind of weather-related conditions, we actually do see some concern or shortage in the supply of food, and therefore the prices go up.
We have right now the Russian invasion of Ukraine, and this has also created a lot of stresses because between Ukraine and Russia, there is the production. About 30% of the calories from cereals globally come from these two countries. And so there is speculation on those disruptions. What we also see is that there is a decreasing land base. As populations increase, cities are getting bigger, and actually land is being taken out of production. So the forecast for agriculture is really quite good. We see agriculture prices increasing, probably maintaining for some degree of time. In addition, with not just responses to climate change, like decarbonization, moving away from fossil fuels to more renewable energy. We see that agriculture can be heavily contributing to this positive direction because we have certain oil seeds, certain grains that can be converted to biodiesel, ethanol, and this also gives us sustainable energy. And you know, I pretty well didn't mention that there's also energy crisis going on globally. So for these reasons, we see agriculture is really growing and growing in the longer term. And this is an opportunity for countries like Kosovo that have small and medium-sized farmers, micro farmers even, to really grow their business. And if they can get access to finance to increase their productivity and their profitability, because the market is very strong in the next few years, particularly in agriculture. So it's a great opportunity for Kosovar farmers. Well, I always say that good agriculture and sustainable agriculture is to have diversified agriculture. So I think it's a good idea to develop different kinds of value chains for domestic, for international, export. What I would say is that, Kosovar domestic market is quite small. And so though there is opportunity for import substitution, and that is important, it's also important to be able to export goods. And to get more commodities exported, you have to have high quality and meeting the demand requirements in different countries. So I would say that to kickstart agriculture, I would look at export-oriented value chains, and look at different groups of crops that could create this diversification within the economy. So some ideas, include this production of berries, which is right now in very high demand globally. People are looking for health reasons, and it's tasty, it's involved in many kinds of value-added products, and so we see global growth in this area very large, and so that can be an area of what I would call high-value value chains that are export-oriented. Another one is let's say, vegetable crops. We see this with cucumbers, with gherkins, peppers, that are not just for fresh eating, but also because they make pickles, ivar, other kinds of products that are in the international market. Another classification of crops that would do very well is the medicinal and aromatic plants. And these are like mint, nettle, and I know I'm a big fan of mint tea. I must drink 6 cups a day. And so we see that this has an angle of organic production, really can engage smallholders, small farmers. And we do see globally an increase in meat and milk products. So as we increase, as people have increased incomes, they want to convert from, let's say, plant-based to protein-based. And so as incomes increase, we see greater demand for these other products as well. Right now, due to the war in Ukraine, we also see increase in the price of cereals. So we see wheat, corn, and other types of crops. And so right now, almost many crops in
in the globe, the prices are increasing. We see some concerns about inflation. So the more countries that can produce will have good economic revenue streams, and farmers can really grow and develop during this time. Well, I mean, this question can be answered from many respects, right? Number one, if we look directly at climate change, right? Climate is increasing factors of change. In some cases, it's hotter, right? That plants need additional shade or access to water on a regular basis. So one of those solutions can be irrigation. If you were impacted, let's say, by hail, if you have a lot of fruits and vegetables, you can use a concept of hail nets. In the grain production, crops, grains, oilseeds, you can use 1/3 of the diesel required if you adopt zero tillage technology. So the farmer goes less in the field and uses less fuel and can produce the same or greater amount of crop. And because these are all actions in response to one climatic condition or another, a farmer can also, for business continuity, use agriculture insurance. And agriculture insurance is very useful because it's like every year I'm planting crops. I don't know exactly in advance how weather will impact everything, but just like you could protect your home with the purchase of insurance, if something was to happen, you would have the ability to build back your home. And agriculture insurance works very much in the same way, that should you have adverse weather conditions or maybe disease, there is the ability to receive some compensation that enables you to repay back your debts and continue for next year when hopefully conditions are better. So there are, many responses. Some of them are to invest in climate smart technology, and some are to invest in risk mitigating measures like insurance that will help farmers protect their business and continue to grow and expand without a major disruption that takes them out of production. Well, I think that as we talked about in the beginning of our talk, that agriculture has a great potential to grow. And in order for agriculture to grow, it requires investment. It requires access to finance. And to give comfort to those that provide the investment or the finance, insurance can be used to create that comfort factor that, even if there was some bad weather or some bad conditions, the farmer can repay the loan. So I think that it is a comfort factor for investment, right? This is important so that we can get the right technologies, the right quality of seeds, inputs, fertilizers, so that we're growing the best crop possible. And this also, quality of crop is what enables you to get the best price on the market. So either investing in those climate smart technologies and in some cases both. In my farm, for example, I'm also a farmer, we would invest in both the climate smart technologies and take insurance to just have peace of mind and continuity of business. And it allows me to get the best interest rates because now I have financiers competing for my attention. And this creates a win-win for the farmer, for growth, for Kosovo. I think it's important that access to finance is directed so that people who are growing, like from a smaller farm to produce more, to double production, they often don't have the cash in that first few years to take new technology, right? These climate smart technologies I was mentioning, or to pay that a little bit extra for insurance, or to seek out new markets. And often we need just that little bit of boost of finance so that we can get to the next level. And I would say that these are tools that are used in all of the major agriculturally oriented countries in the world. And if you reflect in their last,
in some cases 40 years, 20 years, it has really made a difference in how those farmers can upgrade their technology, become more profitable, many more years, and like I say, become actually sustainable agricultural enterprises. Well, I would say the opportunity is here, right? So you need access to finance, so you can have the best inputs and the best technology to reach this market opportunity. So these opportunities, when the prices are so high in the commodities, right, in global sales and regional sales, they don't happen all the time. And sometimes I remember starting out as a young farmer, you know, if you could have a couple of good years to start, it was enough to get you on your feet, that you could get those tractors and basic implements that you needed to really, you know, develop your business. So I would say that number one, pay attention. This is the right time. Number two, access to finance is important. Number three, agriculture is a big business globally, and financial institutions, input suppliers, should not be afraid of this business. I am from Canada, and every year to primary production, to farmers, it's a $27 billion portfolio business. And that is directly to farmers. We do have 40 million people, right, in Canada. Maybe 1% are in agriculture. So financing agriculture, it can be done. It can be done well if you understand agriculture, if you understand the risks, if the farmer and the financier are taking the, you know, correct business models and strategies, it can be very rewarding. And I often say agricultural clients are some of the best clients, because many start farming in their early 20s. And my family, they're still farming in their 80s. So you can have great clients for 40, 50, 60 years. And in fact, many times there is intergenerational transfer. You know, so the next generation will farm, and you have cultivated that kind of spirit and entrepreneurship in the country. So agriculture is good business, is business for Kosovo. You have a great opportunity to just even increase your production to substitute for imports. To do that, to substitute for imports, you will have to have the quality that's good enough for export. And this is great because you can sell at home, you can sell abroad, and this gives you choices. And choices gives you diversification of income, of different crops, and diversification is often a key element of sustainability. Shikues të nderuar, jemi rikthyer tani për bisedën në studio, minutat e rezervuar natyrisht edhe sot janë për një tematikë shumë interesante. Zinxhiri i vlerave në sistemin agro-ushqimor është tema për cilën do bisedojmë sot, dhe me mua në studio është zonja Shqipe Dema. Faleminderit që jeni me ne. Faleminderit për ftesën. Pozita e zonjës Shqipe është drejtoreshe politikave të zhvillimit rural në Ministrinë e Bujqësisë, Plotërisë dhe Zhvillimit Rural. Po ashtu me mua në studio është edhe zoti Fatmir Selimi, ekspert i bujqësisë nga IFC. Faleminderit që jeni me ne. Faleminderit, mirë gjithë. Duke falendruar për prezencën e mysafirëve që janë sot në studio dhe për temën që do diskutojmë, por fillimisht është e rëndësishme që të shkojmë dhe të ndjekim një storje cilën kemi përgatitur unë bashkë me ekipin tim. Ne kemi vizituar Eurofrutin, kompaninë e cila bën përveç grumbullimit për punimin edhe eksportimin e pemëve të emta. Po e ndjekim storjen për detaje dhe po rikthehemi me bisedën në studio. Këto fusha të mbjella me fruta të emta gjenden jo shumë larg nga kryeqendra. Janë në pjesën lindore të Prishtinës, në fshatin Mramar. Këto fruta mblidhen dhe sjellen në pikën grumbulluese Eurofruti për përpunim dhe paketim. Këtu, siç mund të shihet, shumica punëtorëve janë gra, të cilat me kujdes bëjnë selektimin dhe kontrollimin e çdo fruti që futet në përpunim dhe paketim. Eurofruti ka filluar punën para disa vitesh dhe pronari Bejtush Gashi tregon se si nisi të merrej me këtë lloj të agrobiznesit. Si ka pa duhet të ekzistojë vullneti
i fermerit, do të thotë që përcaktohet që të mirët me kultivimin apo prodhimin e produkteve bujqësore. Kryesisht mund të flasëm për pemë të emta, pasi që kompania jonë mirët me grumbullimin e frutave të emta, të marë prej drezës, është produkti i parë, mjedra, manafera, boronica, kumbulla, vishnja dhe të tjerat. Fermeri du ta ketë vullnetin. Pika e parë du ta ketë vullnetin që përcaktohet punoj me produktet e agrës. Ekzistojnë mundësi shumë të mëdha, do thotë tu e për marë për asyri se Ministria Bujqësisë. Mund të zgjerohemi pra. Ministria Bujqësisë vazhdimisht do thotë ka grande, cilat është duke i përka fermerët. Komunat viteve të fundit janë duke bashkëpunuar mjaft mirë me pikat grumbulluese, cilat janë duke bërë zgjerimin e plantazheve. Njëkohësisht mund të cekemi edhe organizata të ndryshme si është Karitasi për shembull, që mund të flas dukshëm që kemi pas një bashkëpunim të mirë me komunën e Prishtinës dhe Karitasin, ku ne kemi bën 78 fermerë të ri për këtë vit, kemi bën mbjellje moderne të mjedrës, kështu që mundësitë ekzistojnë për zgjerimin e agrobizneseve. Kjo kompani me sukses ka arritur që shumicën e produktit ta eksportoj në tregun e Bashkimit Evropian, gjë që nuk ka qenë as pak e lehtë. Marr parasysh barierat ekzistuese për eksportuesit tonë. Gjithashtu, arritja e standardeve të tregut evropian kërkon shumë punë, tregon Gashi. Është një sfidë bukur e madhe, do thotë kur kemi filluar ne, nga viti 2001, kemi filluar me grumbullimin dhe procesimin e këtyre produkteve. Njëkohësisht një 5-6 vite kemi pas probleme, do thotë për me siguru treg. Po, të ju falenderu të organizata ndryshme, cilat na kanë mundësut të vizitojmë panajire të ndryshme, na kanë organizu B2B me kompani tjera evropiane. Sot kompania Aerofrutit do thotë është mbi 15 vende me eksportim e produkte. Të e marrë parasysh Evropën, Gjermaninë, Austrinë, Zvicrën, Holandën. Viteve të fundit jemi shtryer edhe në Azi, pjesën e Azisë, pjesën e Turqisë, cilat e mbulojmë me produktet e Kosovës. Filloj me këtë pikë në Mramor, por Eurofruti nuk u ndal me kaq. Kompania tani ka të hapura 22 pika grumbulluese në gjithë territorin e Kosovës, duke ju qëndruar afër fermerëve të tjerë të cilët sjellin produktin e tyre mjedër në këto pika për t'i nxjerrë në treg. Kompania jonë numëron rreth 22 pika grumbulluese në barë Kosovën. Sot ne kemi dashur të jemi afër fermerit. Jemi afruar çdo komunë pothuajse kemi bërë pikat grumbulluese, ku kemi fermerët tanë. Sot kemi dikon rreth 600 kontrata me fermerë që janë me prodhim këtyre produkteve. Disa janë me drezë, disa janë me mjedër, disa janë me manafer, kështu që ne jemi afër. Bashkëpunimi kemi shumë të lidhur. Pikërisht mund të them tash për projektin e fundit që ne realizuam me Karitasin dhe komunën e Prishtinës, ne kemi qenë implementues dhe ne kemi bërë për zgjedhjen e fermerëve të cilët kanë shprehur vullnetin me ngrit plantazhe të mjedrës. Fillimisht tash këtë vit të ju falenderoj dhe shoqatës mjedrës së Kosovës. Ata kanë organizuar profesorin Valdet, i cili ka me ardhën dhe vazhdimisht një shërby fermerëve me këshilla. Sot të pa parasysh që kemi nevojë vazhdimisht për këshilla. Ne si kompani kemi organizuar inputet për pleherin të tyre, edhe ju kemi dhënë disa fermerëve që i kemi stabil, do thotë ata kanë kompenzuar plehrimin, plehrat kanë kompenzuar në fund sezonit me produkt. I cilësuar si ari i kuq, mjedra cila përveç shijes së mrekullueshme, ka edhe veti ushqyese që kanë rol pozitiv në shëndet, përbërësit e saj si sasia e lartë e folateve, hekurit dhe vitaminës C. Kësaj mjedra shndruar shumë shpejt në zinxhirin kryesor të vlerës së produkteve bujqësore. Mjedra është një kulturë e re për Kosovën, e quajmë e re, do thotë ka bërë dikon rreth 70 vite që është në kulturën Kosovë. Të marrë krahasim regionin, për shembull Bosnën dhe Serbinë, ata kanë një traditë mbi 40 vjeçare të prodhimit të mjedrës. Kosova është me këtë kulturë është e re. Nxitja ka qenë pikërisht për usajdit. Në fillim e kanë ditë usajdit, pastaj Ministria e Bujqësisë janë kyçur. Po është një kulturë e cila ja vlen të kultivohet. Unë them se çdo person që ka vjetari e tepër, është mirë të kenë si punë të dytë mjedrën. Por ata që të jetojnë fshatrave, ndeshëm mund të krahasohen me një punonës që punon në
Mundësi e re, ide e mirë. Është ide shumë e mirë dhe është një mundësi shumë. Mujmë të marrë shembuj të ndryshëm, për shembull, kur një fermer, për shembull, me 15 dhe 20 ari, përfitim ka pas mbi 10.000. Edhe është një punë që ja vlen punuar. Trajtimi këtyre frutave kërkon delikatesë, andaj familja Gashi ka vendosur që 99% të punonjësve në pikat grumbulluese t'i ketë gra që shquan për punën me kujdes. Është vërtet se numri kryesor është i frenat, do thotë në kompaninë tonë 99% frenat që punojnë. Është një punë pak më e ndihshme, do thotë siç e punon dora e frenës, nuk punon për dora e mashkullit. Kem krizë, do thotë për pushim punëtore, do të veç kemi filluar me një krizën e tyre. Kem nevojë, do thotë ato punëtorë të rinjë, tash me fillimin e mjedrës edhe produkteve të tjera, ne do të arrisim numrin e punëtorëve ende në procesim. Është e lehtë të gjeni punëtor? Nuk është punë e rëndë, është punë e lehtë, e cila punohet, thënë atë është një punë e lehtë që mund ta punojmë, është më lehtë se ku do të diku me një market apo në punë tjetër. Aktualisht, Eurofruti eksporton pothuaj të gjithë sasinë e prodhuar të mjedrës në Kosovë, por planet janë që shumë shpejt të fillojë të furnizoj me këto fruta edhe tregun vendor. Ne pozitohem që brenda 2 muajve gjitha produktet që ka kompania jonë kanë me qenë edhe në rrjetin e marketeve të Kosovës. Kemi ndjekur historien bashkë me dy të ftuarit e mi, besoj edhe ju shikues të nderuar, keni marrë mjaft informacione se çfarë bën Eurofruti dhe kompania e tij. Tani do dëshiroja të filloj me zonën shqipe Dema për të pyetur më detajisht se çfarë është duke bërë Ministria e Bujqësisë për të zhvilluar zinxhirin e vlerës. Ministria e Bujqësisë është duke punuar në 2 drejtime që ta mbështetë zhvillimin e vlerës së prodhimeve bujqësore. Në fakt ne jemi duke e zhvilluar bazën ligjore. Në ligjin e ri për bujqësi dhe zhvillim rural është e parapame edhe themelimi dhe mbështetja e grupeve të prodhuesve, të cilët do ta ndihmojnë shumë promovimin dhe zhvillimin e zinxhirit të vlerës. Gjithashtu do ta mbështesin edhe pozitën e farmerit në zinxhirin e vlerës. Në anën tjetër, Ministria e mbështet zhvillimin e zinxhirit të vlerës edhe përmes të financimit, do të thotë përmes programit zhvillimit rural, Ministria financon grant deri në 70% projekteve në të gjitha segmentet e zinxhirit të vlerës. Domethënë nga prodhimi, përpunimi, tregtimi, ruajtja edhe deri të shitja. Të gjitha fazat e prodhimit deri të shitja mbështeten edhe marketingu në fakt mbështeten nga Ministria e Bujqësisë. Kjo dhe konsiderohet si sektor strategjik për bujqësi. Është një element, do thotë që e mbështet sektor strategjik që ne i kemi identifikuar, do thotë në zhvillimin, promovimin, për të qenë konkurrent, do thotë me prodhimet e importit dhe do thotë që në fakt të rritet cilësia dhe të rritet gjithashtu në anën tjetër edhe të ardhurat për prodhuesit ose farmerët. Cilat janë zinxhirët e vlerës të listuar si sektor dhe nën-sektor strategjik? Ne kemi pas një analizë sektoriale, do thotë ndoshta e kam përmendur edhe më herët në prezantimet tona që kena edhe gjatë debateve publike që mojna me partnerët social, që na jemi të obliguar që me bëni një analizë sektoriale të pavarur kur zhvillojmë strategji dhe programe të reja, ose programe të reja. Në fakt, në këtë fazë, na kemi qenë duke zhvilluar në vitin 2021, duke hartuar strategjinë për bujqësi dhe zhvillim rural 2022-2028. Gjithashtu edhe programin për bujqësi dhe zhvillim rural 2022-2027. Edhe këtyre 2 dokumentave i ka parapri një analizë sektoriale e pavarur, e cila ka qenë financuar nga Bashkimi Evropian. Sipas asaj analize sektoriale, do të thotë ne i kemi 3 sektor të njohur që ka 9 sektor, do të thotë që neve na duhet ta zhvillojmë e ta promovojmë zinxhirin e vlerës, që është prodhimtaria bimore që përfshin pemt, perimet, bimt aromatike, mjekësore, pemt jodrisore të malit, Blegtoria.
kemi prodhimtarin vlektorale që përfshin prodhimin e mishit, qumshtit, vezëve. Kemi edhe produkte tjera të diversifikume, se që janë për shembull prodhimi i mjaltit, turizmi rural, e të gjitha këto do të thotë neve na është rekomanduar që të financojmë në zhvillimin e zinxhirit të vlerës, ose më shkurt me thonë që të jepet vlerë prodhimit në çdo fazë të prodhimit deri te përpunimi. Zoti Fatmir, AFC së fundi ka bërë një analizë të zinxhirëve të vlerës. Mund të na flisni për ta zinxhirë të vlerës, të cilët janë më potencial për eksport? Po, IFC-ja që nga viti kalu ka fillu një projekt që quhet Kosovo Agri-Finance dhe i ka 3 qëllime. Qëllimi i parë ka qenë mi bën një analizë të zinxhirit të vlerës, e dyta ka qenë digitalizimi i shërbimeve për çështjen financa, digitalizimin përgjithësi, edhe e treta ka qenë menaxhimi i rrezikut dhe sigurimet bujqësore. Pjesën e parë që ndërlidhet me analizën e zinxhirit të vlerës e kam bërë unë dhe i kemi identifikuar dikon 13 zinxhir të vlerës në 5 sektore të ndryshme, spari të 5 temta, ku përfshihet domethënë mjedra, dreza dhe boronica. E dyta është e pemët, drufrutore, ku përfshihet molla, rrushi edhe arra. Te perimet, ku kemi përfshi domethënë specin, prodhimtarinë sera, ku është domethënë kornishoni dhe domatja dhe patatja. Pastaj e kemi edhe prodhimtarinë vlektorale, ku kemi shku prodhimtarinë e qumshtit, prodhimtarinë e vezëve edhe prodhimtarinë e mjaltit. Gjithashtu edhe si sektor, ose nën sektori veçantë ka qenë prodhimtaria e bijeve mjekuse dhe aromatike, cilat e kanë një potencial të lartë për eksport dhe për krijimin e vendeve të reja të punës. Normalisht pasi që kemi bërë këto, ne do të punojmë së bashku me bankat që t'i krijojmë mundësi edhe banka, po edhe farmerëve të kenë një qasje më të mirë në financa, edhe të kenë një mënyrë, në farë mënyre që ndihmojmë atyre që të rriten, të zhvillohen nga ata fermerë të vegjël të rriten në fermerë. Gjysmë komercial, po shpresojmë edhe që të bëhen komercial. Normalisht që zhvillimin i zinxhirit vlerës kërkon kohë, edhe kemi vrejtë se gjatë periudhës së zhvillimit për mi kuptu një zinxhir vlerës vy minimum 5 vite me punu në drejtim. Tek atëherë muj me thanë që fermeri ka kuptu se si funksionaj edhe na tentojmë që në bashkëpunim edhe me Ministrinë e Bujqësisë, po normalisht edhe me bankat e institucionet tjera, të ndihmojnë farmerëve që ata të kuptojnë se si funksionaj zinxhir, të mos bojnë gabime edhe që të organizohen sa më mirë në grupe në mënyrë që të prodhojnë edhe për tregun vendor, po edhe të eksportojnë. Ju si AFC, sa po arrini nëpërmjet projekteve që t'i realizoni këto? Natyrisht që dëshirat dhe këto projekte të mëdha, cilat tashmë i keni, duhet dhe rriten dita e ditës, por sa po ja arrini me ja dal, me i realizu ato? Po, normalisht, çdo projekt i ka sfidat e veta. Projekti i AFC-s dhe tash ka rrit që gjatë kësaj periudhe kohore të së bashku me bankat, të takohemi me fermerë dhe të informojmë ata se cilat janë mundësitë e investimeve në sektorin e bujqësisë. Kemi tentuar mi tregu cili është potenciali, sa është kosto e prodhimit, sa është përfitimet për këtyre bizneseve. Po normalisht punën në fushë kanë mi kry fermerët, edhe qëllimi jonë si edhe Ministrisë, mendoj që është mi lehtësu atyne që këto punë ata t'i kryjnë sa ma lehtë. Kjo nuk është një punë e lehtë, se çdo projekt është si... Po, bashkëpunimi është gjithmonë i mirë. Ne bashkëpunojmë me shoqatat që janë në sektorit, bashkëpunojmë direkt me partnerë strategjik që quajmë na, me cilët kompanitë si Eurofruti që e plan pak më herët, dhe tentojmë që zinxhiri vlerës të funksionojë, që nga ai që shet inpute te fermeri, normalisht ai që bën grumbullimin edhe te ai që bën eksportin. Është shumë e rëndësishme që çdo hallkë zinxhiri të jetë funksionale në mënyrë që sektori të ketë sukses. Çdo sukses i tyre është edhe suksesi joni. Na luajmë rolin e konsulentit në këtë rast, po çdo sukses i tyre është edhe sukses i joni, Ministrisë Bujqësisë dhe gjitha këtyre aktorëve që kanë qenë pranë këtyre farmerëve gjatë kësaj periudhe. Zonja shqipe, jemi në dieni gjithë se COVID-19 si një krizë globale, por edhe lufta së fundi në Ukrainë. Ishte kjo një momentum, ky rast si e mirë për vendin tonë, apo për të dëpërtuar jashtë vendin, apo mund të themi që mund ta quajmë si krizë? Në fakt, pandemia COVID-19, lufta në Ukrainë, edhe ndryshimet klimatike, 3 faktorë kanë ndikuar që të
të lëvizet siguria ushqimore, do të thotë që globalisht, në fakt, të gjitha shtetet e kanë nis pasiguri ushqimore, e sidomos shtetet më të varfëra që janë. Është një diskutim global i përgjithshëm që në 2 vitet të ardhshme mund të ketë mungesë të furnizimit ose lëvizje të zinxhirit të furnizimit. Kur po them lëvizje, do të thotë në disa vende mund të ketë furnizim të mjaftueshëm edhe të rregullt, po ka me pas edhe vende që ka me mungu. Gjithmonë duke ju referuar këtyre problemeve që përmendëm. Çmimet e ushqimit janë rrit, do të thotë na jemi dëshmitarë edhe në Kosovë, përveç edhe globalisht, do të thotë, janë rrit çmimet e inputeve bujqësore, sipas një analize që kemi bërë na, megjithatë nuk më lexuar dhe raportet të Bankës Botërore, që nga 100% deri në 300% kemi rritjet e inputeve bujqësore. Të gjitha, do të thotë, këto ndikojnë që të jetë, do të thotë, një krizë globale. Tashti, a është mundësi për neve, do të ishte mundësi nëse ne mobilizohemi edhe si institucione, si qeveri, si ministri, që do të investojmë, të arrisim buxhetin, gjithashtu dhe sektori do të gjitha palët e sektorit do të thotë me shoqata, me prodhuese, të gjithë, edhe në këtë pikpamje, nëse kishim rrit prodhimtarinë edhe kishim rritë edhe cilësinë edhe kishim qenë konkurrent, faktikisht kishim mbulu edhe një pjesë të importit edhe pse jo me qenë edhe potencial për eksport. Zoti Fatmer, se ka para AFC krizat globale, cilat përmendi zonja Shqipëri? Po, Shqipja shumë mirë tha, nuk është vetëm një çështje, domethënë kjo kriza globale ka filluar me pandemi, kur u vret një rritje çmimeve, pastaj ka vazhduar edhe bjaknanismi, kuptu që ndryshimet klimatike nuk i prekin veç vendet tjera, po i na prekin edhe neve dhe ka pas ndikime normalisht në prodhimtarinë, në rendiment, kualitet, edhe ka pas ndikime në kostot prodhimit, sepse u duhet me përdor teknologji të reja që më përshtat këtyre ndryshimeve klimatike. Edhe normalisht kriza në Ukrainë veç e ka rrit këto, sepse Kosova nuk është politikë bërës, ma shumë është politikë mars. Domethënë çka bën Evropa, neve ndikohet në mënyrë indirekte. Nuk është çmim bërës, apet është çmim mars, sepse çmimet që vendosen në Evropë ato na nuk mujna mi përcaktu se nuk kemi produkte që mujna me pas ndikim prodhimet që bën. Duhet mi kuptu që Ukraina dhe Rusia janë numri 1 edhe 2 në botë për prodhimtarim drithrave, diku 25% nevoja botërore i plotësojnë. Normalisht se tash me bllokimin e qarkullimit, rritjen e kostove transportit dhe disa çështjeve tjera, ka më rrit kërkesa për drithra, po të njëjtën kohë ka me pas lëvizje nëse dikush neve na ka shit drith, tash mund të më shitin shteti tjetër dhe me ndryshu çmimi. E dyta, çka ka ndodhur është se na përmend drithrat mirë, po vaji, dikun 50-75% prodhohet në Ukrainë dhe në Rusi, që automatikisht ka me pas ndikimin e vetë në çmimin edhe në kostën që po ndodhë në botë. Rreziqet që po nga paraqiten atë që vrejmë, Shqipja shumë njeri përmend disa për tyne, po në një tregtia ka me qenë shumë e vështirë, lëvizja, kostot e transport ka me qenë. E dyta, të prodhimi, kostot e inputeve ka me ndiku që kostot e prodhimeve në Kosovë të rritet, fatkeqësisht e na vlerësimi prodhimeve vendore nuk është i njëjtë si me prodhimet që bëhen jashtë, edhe nuk po vrem një ngritje të çmimeve të prodhimeve vendore, po po shohim veç ngritje të prodhimeve të përpunuara që vijnë nga jashtë. Kjo është të vërejtë. Tash përveç asaj na vrem edhe që energjia ka herë po ndikon shumë keq, edhe sigurimi i energjisë, që ndoshta panela solare është një nga zgjedhjeve, ka me ndiku në kostën e prodhimit, po më shumë që ato mbrengohet është çështja e fuqisë punëtore që në Kosovë është na mungu fuqia punëtore në bujqësi, edhe migrimi i rinisë i cili po shkon në vende tjera, edhe fatkeqësisht gradualisht janë aty vërejt që fermerët tonë janë të zvoglu ato ngastrat që kanë pas pak më të mëdha, nuk ka njerëz, nuk ka punëtor. Kështu që na drejtim besoj që ministria vetë që ka para pa në strategjinë e re. Zonja Shqipe, ne siç e ceku edhe zoti Fatmer, të rinjët tanë po shohin shumë sfiduese edhe vendin, edhe Kosovën, por edhe po shohin si zgjidhje edhe migrimin. Megjithatë, Ministria e Bujqësisë nuk është që nuk përkra, bilem këtë vit kemi pasur shumë rritje buxhetit duke përkrahur fermerët e rinj. Mund të flasim pak për pjesën e buxhetit dhe pse të rinjët tanë nuk po ndalen vend, duke ditur se përkraja nga Ministria e Bujqësisë nuk është se mungon, ju përkrani çdo ditë.
Çështja është që është një trend social, ndonjëherë është jashtë analizave të sektorit të bujqësisë që të rinjt lëvizjen. Nuk është që lëvizjen vetëm në Kosovë, lëvizjen gjithandej, edhe nga vendet e Bashkimit Evropian që janë më të reja shkojnë me vendet që janë më të zhvilluara. Edhe po është e vërtet që një ndër objektivat e strategjisë është që do të thotë diversifikimi edhe rritja inkluzive sociale, do të thotë që të rinjt përveç në zonat rurale, përveç me dha mundësia me punu dhe me kriju të ardhura, do të përmirësohet edhe jeta sociale. Këto janë politika që po ndërmerren edhe në Bashkimin Evropian, për arsye se e cika dhe më herët. Te na veç tash ka fillu me qenë problematike. Ndërsa në shtetet e Bashkimit Evropian, këto probleme të lëvizjes popullsisë të re nga zonat rurale në zonat urbane janë shumë më herët. Dhe politikat janë të shku në drejtim që me stimulu popullatën e re, që me qëndru në zonat rurale, jeta mu bo atraktive përveç do të thotë të krijimit të ardhura me qenë edhe jeta sociale. Ndërkohë një pjesë e buxhetit është parapar për subvencionimet e sigurimeve bujqësore. Po, faktikisht... E keni parë nevojshme sigurisht këtë pjesë? Po, sigurisht, do të thotë, sigurisht kjo është një masë që na e kena prezentu edhe në programet e kalume, mirë po është dhe në strategjinë e ri, edhe në programin e ri, ne edhe kemi thonë edhe publikisht edhe kemi bashkëpunu me IFC-n në këtë drejtim, do të thotë me dizajnu politika, gjithashtu IFC ka mbështet edhe në draftimin e ligjet ose në nenet që të cilat kanë të bëjnë me këto do të thotë me këto masa, me sigurimet bujqësore. Ne kemi në të buxhet, gjithashtu jemi zotu dhe kemi planifiku që në vitet me në vijem të arrisim buxhetin në këtë drejtim, edhe pse ne kemi pas pritshmëri më të mëdha që farmerët më shumë kanë me apliku për polisa, me qenë se polisa subvencionohet 75%, do të thotë është një subvencionim shumë i mirë nga qeveria 75%, nuk është arrit ajo pritshmëria që kemi pas na, megjithatë na kemi me bashkëpunu prap me IFC-n, edhe na individualisht si ministri me promovu këtë mas, për arsye se kjo mas përveç që është e mirë do të thotë për sektorin edhe për individualisht farmerin, për arsye se ja siguron prodhimin. Na përmendëm do të thotë që ndryshimet klimatike globale janë të parashikueshme ekstremet dhe për një moment një farmer mund ta hup krejt prodhimin. Kështu që sigurimet janë zgjedhje shumë e mirë dhe ne do të vazhdojmë. Gjithsesi ne do të vazhdojmë me mbështet edhe me promovu, përveç me mbështet edhe me promovu sa më shumë këtë mas, që sa më shumë farmer të bëjnë kërkesë për sigurime bujqësore. Zoti Fatmir, se ishin ju sigurimet bujqësore, pse janë të rëndësishme për bujqët dhe për sektorin e bujqësisë në përgjithësi? Po, si që thash fillim, njëni prej qëllimeve kryesore të projektit tonë është edhe menaxhimi i rrezikut, nëpërmjet ashtu sigurime bujqësore është menoj mënyra më e mirë mu siguru, domethënë, edhe me menaxhuar rrezikun për farmerët. Ne bashkëpunim të në kohën me Emisinë e bujqësisë, kemi punu në këtë drejtim, para një kohë kemi pasur një bashkëbisedim me ta, domethënë kemi organizuar një punë të ri, ku i kemi diskutuar dhe jemi marrë vesh që të bëjmë një plan që gjatë këtij viti të përgatitim me shumë më mirë për vitin e ardhshëm, sepse po vrim që ndryshimet klimatike edhe rreziqet që po paraqiten për farmer po kanë ndikim direkt në jetën e tyre. Kështu që po shpresojmë që gjatë këtij viti përgatitja do të bëhet më mirë, edhe që nga fillimi i vitit të ardhshëm fermerët do të kenë çështje në sigurime bujqësore edhe të menaxhojnë më mirë rrezikun e vet. E falenderoj Ministrinë e Bujqësisë për këtë punë, sepse kanë qenë shumë korrekt edhe gjatë tan kohës kanë bashkëpunuar me projektin ton që t'i arrijmë ato qëllime të përvashta. Atëherë duke falendëruar mysafirët që kisha prezent në studio dhe juve që po vazhdoni të jeni me ne, duke u shoqëruar me emisionin ton, unë po shkëputëm për disa çaste dhe rikthehemi pas pak. Ndoshta ti menon që përgatitja fillon në momentin që e vendos përparsën trup. Ama jo, fillon shumë më herët. Prej momentit kur fermerët e punojnë tokën, prej cilës i marrim krejt të mirat. Në fakt, fillon edhe pak më herët. Prej momentit kur e merr përkrahjen e duhur nga AFK, për me kriju diçka të pazavendësueshme për shnetën tonë. Eja në AFK dhe merr përkrahjen e duhur për investim bujqësor me kushtet më të volitshme. Agjencioni për Financim në Kosovë, AFK, fillimi i çdo gjëje.
Zinxhiri i vlerave në sistemin agro-ushqimor ishte tema që kemi përzgjedhur të diskutojmë, por edhe të sjellim historie të ndryshme në kuadër të kësaj tematike. Ne kemi intervistuar zotin Naim Krasniqi, i cili është sekretar në Mjedra e Kosovës. Për detaje, po e ndjekim historien në vazhdim. Fruti me origjinë nga Europa jugore, pellgu i Mesdheut dhe Azia qendrore. Mjedra, që në latinisht njihet si Rubus idaeus, është lloj fruti që përdoret nga fruta për konsum deri tek gjethet dhe rrënjët e saj për nevoja medicinale. Ky lloj fruti që njihet në treg me ngjyrë të kuqe, gjithashtu mund të gjendet në ngjyrë vjollce, ari dhe ngjyrë të zezë. Në Kosovë, prodhimi i mjedrës në sasi të mëdha me potencial eksporti është rritur viteve të fundit. Shoqata Mjedra e Kosovës shërben si urlidhse mes prodhuesve kosovar dhe u ndihmon atyre që të jenë në dijeni për zhvillimet në tregun rajonal dhe më gjerë. Sekretari i kësaj shoqate, Naim Krasniqi, tregon se si u bë mjedra ndër zinxhiret kryesor të vlerës së produkteve bujqësore. Po, në kuadër të shoqatës Mjedra e Kosovës, një prej objektivave kryesore të shoqatës është edhe puna në komplet zinxhirin e vlerës, sa i përket pemëve temta. Pra na punojmë komplet në zinxhirin e vlerës, duke fillu prej zgjedhjes lokacionit, zgjedhjes varieteteve që dojna me i kultivu, analizat e tokës, analizat e ujit, mbjelljen, domethënë vazhdimisht na i përcjellim fermert me këshilla teknike në mënyrë që ata të bëjnë punë sa më kualitative. Masanej vazhdojmë pas mbjelljes vjen mirëmbajtja e pemishteve, plehrimi i duhur, ujitja, mbrojtja nga smundjet edhe dëmtues, e deri te vjelja e produkteve tyre, pra ju ofrojmë këshilla teknike fermerëve dhe agronomëve të rinj në mënyrë që të kemi fruta sa më cilësore. Në kuadër zinxhirit vlerës ne po ashtu domethënë kujdesemi edhe kemi përkrahur në format ndryshme të ngritjes kapaciteteve, sa i përket vjeljes, pas vjeljes, klasifikimit, kalibrimit, rujtjes, domethënë deri te marketingu, shitja, dhe po ashtu si hallke fundit e zinxhirit vlerës ne i kemi përkrahur kompanit edhe me standardet sigurisë ushqimore që janë kërkesë e shumicës të vendeve të Bashkimit Evropian ku eksportohet mjedra edhe kultura tjera temta. Tani që mjedrat e Kosovës kanë arritur të dobërtojnë në tregun evropian dhe më gjerë, fermerët u janë nënshtruar një sër kriterësh, nga mënyra e kultivimit deri tek paketimi i tyre për eksport. Krasniqi tregon për vështirësitë që kanë hasur fermerët tanë. Në mënyrë që fermerët të eksportojnë, siç e thash, kompletimi i zinxhirit vlerës është pjesë edhe e standardeve të sigurisë ushqimore. Po. Ndër standardet kryesore të sigurisë ushqimore që kërkohen nga tregjet e Bashkimit Evropian janë standardet që kërkohen nivel të prodhimit, edhe standardet që kërkohen tek pikat grumbulluese apo eksportuesit. Në nivel të prodhimit kryesisht kërkohet standardi Global GAP, që është Good Agriculture Practices, praktikat e mira bujqësore, masanej është standardi organik, i certifikimit organik, edhe tash së fundmi është standardi GRASP që kërkohet kryesisht nga blerësit zvisran. Ndërsa, nëse për shembull produktet tona shiten tek pikat grumbulluese edhe distribuive që janë në Bashkimin Evropian, atëherë kërkohet hasapi, ISO 22000 edhe ISO 9001-2015 për cilësi. Ndërsa nëse kërkohet ose nëse blerësit tonë kanë target konsumatorin final në vendet e Bashkimit Evropian, kërkohen edhe standarde më të avancume siç është IFC-ja, BRC që kërkon kryesisht tregu britanik edhe IFC Gjermania dhe vende tjera. Po varësisht prej kërkesave të tregut, ne si shoqat për herë të parë, para dikon 5 viteve, kemi sjell disa auditor prej jashtë, edhe janë certifiku grupe të reja të agronomëve të ri për të bërë auditimin e brendshëm në kuadër të standardit IFC, për shembull, që është një prej standardeve më të avancume, edhe BRC, edhe për standarde tjera, edhe kompanitë cilat kanë kërkesa për standarde specifike veç janë në implementim e sipër, disave që kanë implementu, varësisht për kërkesave të tregut.
Ky produkt sa shkon dhe rritet kërkesa në treg, por me rritje të inflacionit truhet se duhet të ketë rritje të çmimeve për mjedrën. Krasniqi ka një apel për fermerët kosovar. Çmimet i vendosin prodhues të mëdhaj edhe vendosin në berzën ndërkombëtare. Mujna me thonë që aty, sikur se vitin e kaluar do t'jenë çmimet, po në fillim të sezonit se dim me sa fillojmë, do të thonë Njëherë nuk mund të themi asgjë. Nuk mujna me thonë sakt për çmimin sepse ka shkrimet ndryshme që bëhen kryesisht në Serbi, në Poloni të këta prodhues të mëdhaj që janë, po edhe të tjerë prodhues të mjedrës që janë kili e tjerë. Ka lajme të ndryshme, po ne kisha thonë fermerëve që mos të nguten një herë që t'ju besojnë edhe të kena eufori, po të presëm tash fillimin gjatë qershorit veç fillon grumbullimi i këtyre varieteteve pranverore, çmimi do të sillet aty sikur se vitin e kaluar. Ndoshta mund të jetë edhe pak më i lartë. Prodhimi dhe mirëmbajtja e mjedrave kërkon trajtim delikat dhe fermerët kosovar nga viti në vit kanë arritur të vetëdijsohen në mënyrë që të bëjnë mjedrën e Kosovës të konsumueshme në tryezat tona dhe më gjerë. Këtë vit muj me cek që fermerët janë vetëdijsu mjaft shumë, janë të prit fidanet certifikume, domethënë pjesa më e madhe janë të mbjell me nuk po dojnë tash me vazhdu si përpara që ka qenë një gabim që i kanë përdorur kryesisht një pjesë, domethënë, fidanet prej parcelave tyne. Këtë vit, domethënë, janë vetëdijsu mjaft shumë, janë të i marrë këshillat, janë të i përdorur teknologjitë e reja të prodhimit, siç janë fidanet e certifikume që janë të ardhur prej vendeve të BE-s, mandej sistemi i mençuri i ujitjes edhe plehrimit, edhe po ashtu janë të i përdorur edhe tekstil folit ose foli në formë mulçërimi për menaxhimin e barojave të qija gjatë kultivimit. Jemi rikthyer tani në studio për të përmbyllur emisionin e ditës së sotme. Faleminderit gjithë ju që na keni ndjekur deri në këto momente. Gjithë ju që jeni kthyer me vonesë, mos harroni që emisionin ton mund ta ndiqni në kanalin ton YouTube. Po ashtu mos hezitoni të na shkruani në faqen ton zyrtare në Facebook dhe Instagram për çdo kritikë, lavdat apo edhe sugjerim. Unë ju lë takim të dielën tjetër me fillim nga ora 17:30. Mirëmbëjtje.